Dy persona u vranë mbrëm në Klin nga të shtënat me armë zjarri, 4 persona të tjerë u therrën me thikë në Ferizaj në fillim të kësaj jave të hënën, teksa dhe 2 nxënës të tjerë në Prishtinë u therrën me thikë po të hënën, dje në Fushë-Kosovë një tjetër person u therr me thikë e një tjetër nga thika u therr në Gjilan, teksa së fundmi dëgjuam pak më parë dhe rastin e përleshjes fizike të nxënësve në Malishev. Për këtë raste të tentim vrasjeve dhe vrasjeve që pëndodhin ditëve të fundit në Kosovë duke shënuar 5 raste vetëm për 3 ditët e para të javës, do të flasim në studio me Bejtush Gashin, ish ministri i brendshëm. Përshëndetje, mirëse erdhe, zotri Gashi. Së gjitha, falemirës për ftesën. Atëherë përmenda disa prej rasteve, të pak të gjitha prej rasteve që ka ndodhur të therjeve me thik, tentim vrasjeve dhe vrasjeve që ndodhën mbrëm në Klin, 5 raste për 3 ditë, zotri Gashi, çfarë po ndodh, cili është shpjegimi ndoshta për të? Tanë realisht këto informacione ose kronika zezë është tepër shqetësuese dhe ky shqetësim duhet të shkojë në vesh të përgjegjësve që ndërmarrin masa dhe veprime konkrete në raport me përgjegjësitë që ata kanë. Këtu është një kompleks i masave dhe veprimeve që duhet merren sidomos në fushën e parandalimit për faktin se është koncentruar Policia Kosovës vetëm në masat reaguse dhe ato reaguse si rezultat i angazhimit të sforcuar në 4 komunat e Veriut, realisht prania fizike e policisë për të reagim shpejt mungon. Kështu që kemi munges të shërbimit të obliguar ligjor që policia ka për të ofru për krahje të rrezikuarve për kasi qytetarëve në Republikën e Kosovës. Edhe pse disa herë, edhe në këtë studio, edhe në studia të tjera, kemi të rregullu vërejtjen se duhet të rishikohen politikat të sigurisë publike dhe të nërmerren masa për ridizajnim të përgjegjësisë këtij institucioni, përkundrazi, qeveria aktuale është koncentruar në angazhimin e policisë përkatësisht vendimeve që kanë ardhur për të përmbush obligimet e saj në ruajtjen e rendë dhe qëtësis në ato 4 komuna. Dhe komunat tjera... Fokusi i policis në Veriun e Kosovës ka lënë hapsirë të ndodhin gjarit të tila ka që shpesh? Po kje gjënë si pasoj e mungesis disa masave parandaluses si që është prania e policve në zonat të me shkallë të rrezikshmëris lartë, për faktin se policia ka databazën, nga cila databazë jenë të identifikuara saksisht zonat ku mund të kemi konflikte dhe njëtë në kohë tjetë prania e policisë në ato zona. Fjala është për qenëre në qytetit, në afërsit shkollave dhe pozitave tjera kyqe në të cilat do të ndimone në mjërë të drejt për drejt që të parandalonë në këto fenomene. Nërso janë edhe masat tjera vepruse që nështa edhe do t'i sudojmë më vonë, të cilat ka për obligim Ministria përkatësish Policia Kosovës që të angazhot në parandalimin dhe kryimin e një kulture në kompromis përkatësish zgjidhjeve konfliktit për faktin se aktualisht është kryu një klim e cila po devijën drejtim të një kulturë dhune, përkasisht dhuna me qenë mjetë i zidhjës e mos marveshjeve në mes individve ose palve në kontest. Përmendë, zotri Gashi, që kryesisht po kemi ndoshta reagim të policisë pas ngjarjes, por jo ndoshta masa parandaluese të tyre. Si do duhet të ishin ato veprime që do të parandalonin rastet të tila? Patrullim më i shpesht i policisë në qytet, në basë dhe policëve në këmbë, jo vetëm me veturë, apo qëka duhet bëhet, që dikush që ka për qëllim të kryej një tentim vrasje në një kafene, në një shesh qytetit, të parandaloj, ose të ndalë vetën kur shesh policin aty pranë? Tani është një departament branda policisë, departamenti i policimit në bashkësi, që ka përgjegjësi të drejt për drejt që të përcjellë dhe monitoroj situatën në teren. Këtu ishtë dashtë me u koncentru në policët me integritet dhe shkallë të lartë profesionalizmit, për të kriju një besushmërit bashkëpunimit qytetar polici dhe njëtën ko për të angazhu inteligencën policore që të sigurojnë informacionet para prake për individet potencialisht rrezikshëm që mund të krijojnë situata të tila, përkatësisht mund të krijojnë probleme. Kështu që
shtetur në databazat që policia ka, duhet të merë masat të drejt për drejta izolimin e individve me shkallë të rrezikshmërisë lartë, që janë të përfshim në akte caktume kriminale, si dhe të krijoj besueshmëri të informimit të shpejt. Do të thjeshtë edhe ka mundësi teknike, tash edhe përmes një programit veçant, që popullata rastet e tilla të paralajmëroj dhe të mos identifikohet lajmëruesis. Ne kemi raste kur informohet policia, është numri informues, por kërkohen disa detale të cilat qytetarët hezitojnë me i dhanë për arsye se mund të informuesit. Vjen vetë në rrezik, po. Vjen vetë në rrezik nga njerëz të rrezikshëm dhe andaj aktualisht hezitimi i bashkëpunimit të qytetarëve me policinë fatkeqësisht është shumë i lartë, kështu që edhe kemi shumë shkallën e ulët të parandalimit të këtyre fenomeneve. Përmendet edhe polici i bashkisë, zotri Gashi, pra që lagja pak a shumë ta ketë një polic që e thirë të parin, e informon atë të parin, para se thras në qendrën e 1-2-shit në polici. Do të ishte më pozitive të shka tilë të ishte në praktikë? Jo vetëm më pozitive, por është edhe domosdoshme për faktin se ky zyrtar policor do të krijon të mundësin që tjetë në komunikim të përhershëm me komunitetin asoj lagje dhe përfasus të lagjes, qoftë përfasus të komunitetit ose shoqërisë civile, në të cilët shtetit duhet të investoj, që të krijon një klim dhe edukim të qytetarve për me mujt me kriju bashkëpunimin dhe për me dhonë informacion e shtesë edhe në format të tjera, se informacioni i parakëshëm shpëton jetë dhe është i domosdoshëm për me mujtë me rritë shkollën e efikasitetit dhe parandalimit të fenomeneve të cilat fatkesisht janë në rritje sipër. Të krastit e vrasjive zdrygashu ku po kemi përfshirë edhe viktima edhe dërasin të moshës së re, kishim të fundit mbrëm në Klinku, një 19 vjeqar dyshohet se ka vrarë dy të ri, ma dje si pas detajeve që u dhanë në seancën gjysore, njëti i ka ftuar për kafe dhe në kafeni edhe i ka vrarë. Qëfar duhet bërë që të ketë më pak armë ose fare armë në duart e të rinjve të Kosovës? Tane, këtu është një seri masa që shteti ka për obligim me i marë, para është krimi i kushteve që ajo kategori tjertë e integrume në shëqëri, përkatësisht punësimit edhe mundësive tjera të integrimit në aktivitetet të cilat e largojnë nga dhuna si fenomen. Pastaj rritja shkallës e ndëshkimit. Ne fatkeqësisht kemi raste që raste të tila nuk marin ndëshkimin e meritum dhe inkurajohën, dhe dekurajohen qytetarët për informimin e rasteve të tila penale që është dëmës dëshme për me mujtë me parandon një rast krimi. Pastaj mungesa e pranis të zyrtarëve policorë në vendet ku potencialisht janë me shkallë të rrezikshmërisë lartë, si dëmës të gjenerata e re dhe frekventimi i tyre në ato lokalitete. Për faktin se ato mund të këtë linë probleme, këtë në lokalitetet caktume, pastaj si proces më zhvillu krejt në vend tjetër. Kështu që këto masa ose këto veprime të cilat duhet nërmeren, duhet të mbështeten dhe të inicion nga institucionet shtetërore dhe në bashkëpunim edhe me komunat për faktin se ne kemi edhe një këshill në kuadrët komunës, mirë po fatkeqësisht nuk është aktiv dhe nuk ka në një informacion kë këshill për problemet me cilat përbollën qytetarët në zonat caktume. Po të ishin aktiv, gjitha këto struktura që në letra janë gjitha, janë si tila, nëse i pytni për shemëll në për komuna, kryetartë, drejtërët e drejtorive për siguri publiket, gjithë pa për jashtim, thuj se kemi hartu plama, kemi bo vlerësime, gjitha ato, mi për realitet në letra, kurse komunikimi me qytetarë dhe shqetsimet me cilën përbollën ata, është jashtë zakonisht shumë i vogël. Si dëmës, ka nevoj që të rritet pranushmëria e dorës shtetit pran institucionave të shkollore, sidomos të shkollat e mesme, ku zakonisht ato mjedise mund të jenë si burim i gjitha aktiviteteve që lidhen me kriminalitetin e kësaj gjenerate. Duhet të ketë në pranit shkollave polisë të uniformuar, apo do të ishte më progresive të jenë polisë civili? Jo, është zhidhje. Por ndoshta për të kontrolu dhe monitoru... Nuk është problem. Branda, gjdo shkollë duhet ta ketë përgjesin që është autoritet
të komunikoj me policinë, në zyrtar, ose tash si e kanë të regullu me shkollat, si duhet të regullu. Kryesisht sigurim të shkollës, dhe ai përmes ti të bartën informacionet, mirë po aty ku nuk ka mundësi që ai si individ përmbush përgjegjësi dhe detyrat që ai ka, ka mundësi që edhe policia të gjejë formën dhe mënyrën që realisht edhe uniformat mos jetë shqetësuese për nxënësit dhe mbarvajtjen e mësimdhënies, po të gjejë mënyra për me qenë të pranishëm në ato mjedise ku pritshmëritë për të pas probleme për shkak të moshës dhe ndryshimeve që ajo moshë pson në personalitet është e domosdoshme. Shkolla ka për obligim të hartoj projektin këtë fushë përmes angazhimit drejt për drejt ekspertëve, këto zakonisht bëhen gjatë kohës së pushimeve përkasisht muajit janarit, kur shkolla e angazhimit zyrtare policore është më e vogël se sa në stinet tjera, dhe zyrtarë policore mund të shkojnë të bëjnë leksionet ndryshme për të kriju një afërsi dhe një besueshmëri në komunikimin me të rinjt dhe shqetësimet me cilët përballen. Ta pastaj, mbështetur në informacionin që siguron, që Ministria ka përgjegjësi të hartoj plan të veprimit drejt për drejt në parandalimin e fenomeneve që ndodhen në ato hapësira. Kontroll, ndoshta edhe i rrept, edhe për mundësit posedimit të armëve, qoftë ftohta, qoftë zjarit të nxënësit. Po në gjitha shkollat kur është bo kontrolat të tila, fatkesish kanë gjetë qoftë armë ftohta, qoftë ka pas rast edhe armë zjarit kur është gjetë gjizanat e re. Andaj është koha fundit kur të meren masa dhe ligji aktual të futet në zbatim dhe sistemi drejtësis të merë masa dhe përshpejtoj procedurat e përmbylljes së inicimit tyre rasteve për faktin se nëse shkohet me këtë logjikë aktuale të ndëshkimit atyre që bajnë shkelje, përkatësisht bajnë armën pa leje, në njëjtë kohë edhe në vendet ku është ndalume, dhe nuk marrin ndëshkim, atëherë është inkurajim për gjithë ata që realisht jenë të pasionum pas armës si mjetë. Si pas statistikave jo zyrtare, është mbi 200.000 numri armëve në durë të qytetarve, dhe gjitha ato janë armë potencialisht... Ilegale. Jo vetëm ilegale, po të rrezikshme edhe për ata që i mbajnë, mirë po edhe për rastet tila si mjetët që mund përdoren për zilën. Kemi parë disa raste kur ndodhën vitin e kaluar nëse zgabohëm disa vrasje në kryeqytet, patrulla dhe aksionet policisë në kontrol të veturave në trafik, për mos ka mundësi që... Ose të i dorëzojnë ato për me mujtë me zvëglu pranin e armëve të palishme në duart të qytetarve. Ndërsa, pas afatit kohor, të rritet shkala e penalizime, gjithë atyre që nuk ju kanë përgjiz kërkesës të institucionëve të shtetit, për faktin se me këtë politikë ndëshkuese, sidomos vonesat, por edhe ndëshkimet gjasat për ulljen e aktiviteteve kriminale jënë shumë vogla. Vit pas vitin e kemi rritje, për shemëll, vitit 2023 ka qenë vit fatal, rrëth 28 vrasje ka ndodhë branda vit 2023, edhe kë vit si duket ka trendet të rritjes, edhe pse aktualisht si pas një raportimi nga ona policis para drejtërojë drejtërive dhe drejtërëve rajonal edhe zyrtarëve tjerë policor, ka raportu se është dikur edhe 14 raste, por këto raste edhe një rast me ndodhë, kur ka pas mundësi që ajtë parandalohet, dhe thëtë është shumë për faktin se masat parandalu se fatkesisht jënë te për tërta. Jënë marrë edhe disa, jënë dhënë disa premtime, se do të vendosën edhe kamera për mundësine e vëzhgimit të zonave me shkallë të rrezikshmërisë të lartë, ta shkallë dhe programet të fokus me kamera me shkallë të lartë inteligencës, të cilat mund identifikojnë me letë personat të cilat janë potencialishtët personat rrezikshëm që mund të krijojnë rastet tila. Ka jashtëzakonisht mundësi dhe zgjidhje për cilat ekzekutivit duhet me ndonë. Mirë për nëse ndjeket kje politika aktuale, që është duke njekur ministria, dyshoj se mund të merën veprimet të cilat
legjërisht janë obligative për faktin se aktualisht Ministria përkasi qeveria është fokusume vetëm në problemet e sigurisë në katër komunat e Veriut, ndërsa pjesë tjera kanë met jashtë interesimit dhe angazhimit policëor. Për faktin se sot, kur thirët policia në një shërbim, edhe pse zyrtarisht vitin 2023 ka qenë rrëth 14 minuta, tash kalën edhe gjysë ore, policia nuk ndodhet në vendin e ngjarjes. Ne kemi pas rastin rrugën në Dubrovniku, pas thirjes e policisë, policia ka intervenu dikun rrëth 27 minuta. Me vanesë. Me vanesë, që për 27 minuta, kryste e veprës jenë largun nga vendin ngjarjes edhe... edhe ka qenë. Kështu për fund, zotri Gashi, ishte edhe paka shumë kështu dhe rasti në Ferizaj, kur një person thjeri me thik 4 persona në 3 ose 4 rrugë të ndryshme të qytetit, dhe këtë vepër penale, si pas raportit të prokurorisë, e ka kryer për rreth 45-50 minutra, pra në gjitha rastet. Një reagim më i shpejt i policisë do të parandalonte që të bëheshin 4 raste në këtë rast? Sigurisht e po, këte veqe thashë. Mungesa e policëve në ato zona dhe reagimi i shpejti policisë sigurisht parandalën këto fenomene. Çka e bën ndoshta këtë reagim jo në kohë dhe jo të shpejt policisë? Mungesa e kuadrove, mungesa e aktualisht mungesa e kuadrove edhe mungesa strategjie për të ndryshuar konceptin aktual të reagimit operativ sidomos në zonat banume. Se duhet të modifikohet planën e të operative aktuale dhe duhet të përshtatën ato në apërt me shkallën e vlerësimeve, se policia ka një departament që merët me vlerësimin e shkallës rëzikshmëris dhe zonat të cilat potencialisht janë me shkallët rëzikshmëris lartë dhe ato zona kanë mundësi të mbullo 24/7 në survijim të policis edhe reagimin rastet tila. Shpresoj dhe besoj se mund t'je deri një dyre në 2 minuta në vend gjarit kërë ndonë një incident. Edhe rritja e bashkëpunimit polici qytetar. Nëse qytetar t'i besojnë policis dhe ndrohet kjo mendësi aktuale që është në të qytetarët e Republikës Kosovës. A duhet më rritë edhe strategjia e policisë, zotri Gashi, sepse nëse ti raporton një rast në polici, me friken që ti mund të rrezikosh nga sulmues, si që po raporton, policia të mërë, të fton në stacion, të japër deklarat në një farforme, të bëm pak më të madhe atë punë që këtë rrëmë, se sa që duhet. Duhet me i largu këto procedurat të teprume byrokratikë. Për faktin se policia me të marë informacionin është e obligume me dalë në vend gjarjes. E jo me marë informacionet teknike, të karakterit teknik, administrativ që të regjistrohet edhe hipotetikisht për të arsyru shpenzimet e naftës që policia i bënë deri në vendin e caktum. Pastaj shpesh herë arsytohen se mund të ketë edhe thirje të rajshme. Edhe nëse ka thirje të rajshme, është me rëndësi 199 thirje të rajshme, një është e sakt, ja vlenë që për atë rast dhe të arsitohen gjitha shpenzimet që jënë bapë. Para ndëllot një fatë këtë. E gjitha të edhe rastet e rajshme, tash nuk është problem të identifikohen, teknologjia ka rritë shumë largë edhe mund të identifikohet numri i informusit dhe i njëti pastaj, si pas ligjit fuqi, penalizohet për shkak informacionit rajshme që a i ka dhe. Faleminderit shumë për kohën dhe bisedën, sotri Gashi. Mersi dhe ishte. Biseduam pra me Bejtush Gashin, ish-ministri i brendshëm, lidhur me rastet e fundit në Kosovë.